Përshëndetje shqipe të Liridës, balli si këtu, përshëndetje nga diaspora, 2-3 fjalë shkurt, sallë dhe shqip, regjistroni në censusin që ka fillu nga data 3 mars edhe do mbaroj me 21 prill në mënyrë që të mbroni autoktonitetin tuaj në ato hapësira dhe në mënyrë që entiteti shqiptar të fuqizohet sa më shumë me këtë veprim. Ju dushum dhe Shtetim e Michael Capo, një përshëndes nga qytetim i lindjes po gradeci. I fokus shpeshe i përja për e vedes kush ndodhet ma tanë, pasi që gojnë drita dhe qytetit të stohërit dhe të strugës, dhe kam kuptuar me vonë pasi kam lezuar historinë. Sot po na thuhet që shqiptarët e Maqedonisë së Veriut janë pakicë. Ju bëjthile gjithë shqiptarët e Maqedonisë kudo që ndodhen, të tregoj një të vërtet të madhe, që shqiptarët e Maqedonisë së Veriut janë shumicë dhe jo pakicë. Ju përshëndesja po gradeci. Shumë ndërruara më nga, unë si përfaqësues i shoqatës tifozëve ballistat Tetov, ju apeloj bëni regjistrimin në censusin e 2021-shit në Iliri, për shkak se imjeti është shumë i rëndësishëm për drejtat elementare të shqiptarëve në vend. Përdorimi i gjuhës zyrtare, përdorimi i simboleve kombëtare, si dhe ndarja e buxhetit në mënyrë të barabartë varet nga këto numra. Andaj ju lutem që të ndani 3 deri në 5 minuta kohë dhe të regjistroheni në veb-faqen zyrtare www.census.stat.gov.mk. Ju faleminderit.